Leadership i organizatës së Universiteteve Evropiane vizitoi Universitetin e Poka në kuadër të bashkëpunimit, internacionalizimit dhe autonomisë universitare si një institucion, antar i organizatës. Delegacioni i organizatës së Universiteteve Evropiane përfshinte figura të shquara si Amanda Crowfoot, sekretare e përgjithshme e organizatës, profesor doktor Anne Lequi, antare e bordit, Maria Kello, drejtore e zhvillimit institucional, profesor doktor Michael Gambel, drejtori i politikave të arsimit të lartë dhe profesor doktor Suniva Whitaker, rektore e Universitetit të Agder në Norvegji. Unë jam sekretarja e përgjithshme e organizatës së universiteteve europiane dhe jemi një rjet prej 900 universitetesh nga të gjitha vendet europiane, 49 vende të ndryshme. Universiteti e Poka është një nga antarët tanë dhe jemi këtu sot për të vizituar universitetin, për të folur me menaxherët dhe stafin, për të mësuar pak më shumë rreth universitetit, numrit të studentëve, sfidave, sistemit arsimor, sepse kjo na ndihmon të lidhemi me antarët tanë dhe të njohim dhe kuptojmë universitetet me të cilat punojmë. Përfaqësuesit e organizatës Universiteteve Evropiane u pritën nga rektori i Universitetit e Poka, profesor doktor Ahmed Ostash, dhe një delegacion i universitetit. Vizita kishte për qëllim thellimin e partneritetit për internacionalizimin e Universitetit e Poka. Sot kemi të ftuar të veçantë nga leadership organizatës Universiteteve Evropiane. Ne jemi antar të kësaj organizate, po punojmë ta si antar të komitetit të përhershëm. Përveç organizatës Universiteteve Evropiane, gjithashtu kanë ardhur edhe disa rektor nga vendet evropiane. I mirëpresim dhe shpresoj të kemi takime të frytshme me universitetin tonë. Gjatë vizitës së rektori Ostash prezantoi vlerat që universiteti përçon, programet dinamike të studimit, sfidat dhe mundësit për tregun e punës. Si një universitet i gjeneratës së katërt, Universiteti e Poka mirëpret të gjithë maturantët që duan të jenë pjesë e një institucioni elitar me në fokus studentin, kërkimin shkencor dhe kontributin në shoqëri.